Operacioni Fshesa shkarkon mbi 800 punonjës nga administrata në vitin 2019. Dëmi moral dhe financiar për këto familje është i madh. Por ende më i madh është dëmi që i shkaktohet buxhetit të shtetit me largime të padrejta. Fatura e akumuluar që duhet të paguajnë taksa paguesit shqiptar është mbi 100 milion euro. Sa herë ka rotacione politike, kemi edhe largime nga administrata. Si ka ndikuar kjo në cilësinë e dobët të administratës tonë? Për largimet e padrejta, a duhet të paguaj kostot qytetari apo drejtori që merr vendime të tilla? Kam qenë punonjës i OSHE-s për 10 vitesh. Kam vazhduar aty në Korçë deri në mars të 2014-s, me të ndryruar pushteti, fillojnë presionet, duke thënë që ti nuk je joni, duhet të largohesh. Në atë periudhë të dy diem ti kisha studentë, ishte një dramë e madhe për mua, domethënë, ishte vetëm një rrogi që mbanja familjen time. Ky është rasti Besnik Meçe, i cili u largua pa të drejtë nga puna. Rasti i tij nuk është i izoluar. Madje mund të themi se në më shumë se 30 vite tranzicion të shoqërisë shqiptare, largimet e padrejta nga puna po kthehen në një gangren. Fushatat elektorale dhe rotacionet politike janë dy momentet kur në administratën publike shtohen ose hiqen nga puna me qindra punonjës. Ndër vite, administrata është kthyer në strehen e militantëve që ikin e vijnë, herë me kontrata 6 mujore, herë me punësime më afatgjata. Spastrimet politike në administrat janë tashmë një fenomen i pranuar nga të gjithë. Është çështje kulture në Shqipëri, është kultura që militantët e partive politike, mbështetësit e partive politike, një nga shkaqet kryesore që kanë që aderojnë një parti politike, është fakti që pozicionohen në administratë publike me një vend pune. Në këtë top story, do të flasim për largimet e padrejta nga administrata dhe gjyqet që këta të fundit fitojnë me shtetin. Do të mundohemi të hedhim dritë mbi faturën miliona euro që paguhet nga buxheti i shtetit për të larguarit. Le të shohim fillimisht se si funksionon administrata publike. Ajo numëron mbi 110.000 punonjës, një pjesë e të cilëve gëzojnë statusin e nëpunësit civil. Për të rregulluar marrëdhëniet e tyre të punës, në vitin 2013, mes shumë debatesh, u hartua dhe u miratua ligji 152. Ligji nënkupton se punonjësit civil do të jenë të mbrojtur, por në gjithë këto vite është abuzuar me një pikë të këtij ligji. Bëhet fjalë për ristrukturimin. Arsyeja më absurde që japin institucionet kur largojnë njerëzit nga puna, thonë për çështje ristrukturimi. Por në vend që të kemi mbyllje të pozicioneve të punës, kemi shtim të tyre, por jo për punonjësit aktual. Arsyeja ishte që kishte ristrukturim, ndërkohë nga ristrukturimi nuk ulej numri i organikës, por rritej dhe sërish erdhi si pasojë largimi nga puna i dhjetra apo qindra rasteve. Në ligjin 152 për nëpunësin civil, parashikohet në nenin 66 se lirimi një nëpunësi civil bëhet mbi këto baza. Pika A, për shkak të refuzimit të pajustifikuar të nëpunësit për të pranuar transferimin e përhershëm. Pika B, si rezultati mbylljes apo ristrukturimit të institucionit. Pika C, kur nëpunësi deklarohet i paaft për punë nga komisioni kompetent mjekësor. Pika D, pas 2 vlerësimeve jo kënaqshëm të rezultateve në punë e të tjerë. Duke shfrytzuar hapësirën ligjore, gjithdrejtuesit e rinj vinë me armatën e tyre në krye të një institucioni. Kështu, me qindra e mijëra shqiptar kanë rënë pre tekave të njerëzve që vinë në pushtet. Vetëm për vitin 2019 janë liruar nga puna 896 nëmpunës civil. Sipas të dhënave zyrtare nga Departamenti i Administratës Publike, nga këta 428 kanë si arsye ristrukturimin e vendit të punës. Taktik kjo e njohur tashmë për largimet e padrejta nga puna. Kjo vërtetohet edhe me vendimet e shumta që gjykatat japin në favor të personave të larguar. Sipas të dhënave të DAP, rezulton se ka një rritje të ndjeshme të largimeve nga puna nga viti 2018 në vitin 2019.
vit i cili përkon edhe me rotacionin politik të pushtetit vendor. 2 vjetet e fundit është parë që pjesa më e madhe e ankesave që lidhen me administratën lidhen me pushtetin vendor. Dhe shkaku më i pretenduar është bindja politike nga ana e qytetarëve. Flukset kryesore kanë qenë në vitin 2015, kur u ndryshua sidomos kryetari i Bashkisë Tiranë, ka qenë në vitin 2017, kur Lëvizja Socialiste për Integrim kaloi nga në mazhorancë në opozit. Këto kanë qenë rastet më të shumta që ka pasur flukse, pra edhe flukset vjetre që vinë si pasojë e ndryshimeve politike në vend. Le të kthehemi pas në kohë dhe të shohim se sa herë ka ndryshuar ligji në fjalë. Ai vitit 1999, për statusin e nëpunësit civil, ndryshoi mbi 10 herë me ndërhyrje të ndryshme deri në vitin 2013, kur u miratua një ligj i ri. Ky ligj synonte ta bënte edhe më të vështirë juridikisht shkarkimin dhe emërimin e punojësve në administratën e lartë publike për arsye politike. Ligji i ri u miratua me kompromis mes dy partive të mëdha në maj të vitit 2013 dhe me asistencën e Bashkimit Evropian. Flisni për shërbim civil profesional, po për cilin shërbim profesional? Kur punojësit i merrni me listë partie në punë, pa pyetur fare për konkurs. Çfarë merite kanë gjithë familjarët tuaj që kanë dyndur shërbimin diplomatik? To që nuk i bëni dot ju, kështu që të uroj paqe deri në datën 23 qershor, më shumë paqe do kesh pas datës 23 qershor, kur ta shohësh veten në pension dhe të siguroj do jesh dhe baba dhe gjysh full time, po jon kurriz shqiptarëve. Por më njëherë pas miratimit, një betejë 2 vjeçare politike u zhvillua mbi zbatimin e ligjit. Fillimisht, qeveria e re, e cila mori pushtetin në shtator 2013, kërkoi shtyrjen me 6 muaj për fillimin e zbatimit të ligjit përmes një akti normativ. Partia Demokratike, tashmë në opozit, u ankoa se mos zbatimi i ligjit, po bëhej për të krijuar kushtet për pushime nga puna. Situata u bë kaotike, për shkak se ligji më parshëm që është fuqizuar, ndërsa ligji i ri nuk ishte hyrë në fuqi. Ende pa u mbushur 2 vjet nga hyrja në fuqi, ligji i ri u ndryshua 2 herë. Disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për nëpunësin civil të ndryshuar, përsëri kërkohet shumicë e cilësuar, hapet votimi me elektronik në parim, hapet votimi. A hyri në fuqi përfundimisht më 28 shkurt 2014. 34 vota pro, as i kundër, as i abstenim, miratohet në parim. Por në dhjetor 2014, ligji ndryshoi përsëri. Me këtë ndryshim, qeveria i krijoi kushte vetes dhe mëronte punonjës shteti pa konkurs me modelin e emërimit të përkohshëm, si dhe të kryente transferime, dy metodat e përdorura historikisht në Shqipëri për shkarkime dhe emërime nga puna për qëllime politike. Pikërisht në këtë periudhë u bën dhe një sër largimesh nga institucionet shtetërore. Në atë kohë, u tha se numri të larguarve në total ishte rreth 7.000 persona. Ky është Gëzim Gjeci. Pjesën më të madhe të jetës së tij ja ka kushtuar detyrës në polici. Ai gjatë gjithë karrierës nuk ka marrë asnjëherë vërejtje, por të qenit korrekt në punë nuk ka mjaftuar. Ato si shumë të tjerë e zuri lapsi për lirimin nga radhët e policisë. Në tetor, mos gabon vitit 2013, fill pas ndryshimit të qeverisë, shoh shkresën, drejtues Gëzim Gjeci me detyrë zëvendës drejtor operativ në krimeve të krimit të organizuar, lirohet nga detyra. Marrëdhëniet financiare ndërpritën X datë. Por në atë periudhë ka patur edhe situata të tjera, ku punonjësit janë detyruar që të japin dorëheqjen. Ky është rasti i Emri Vata, i cili u la për një vit në një zyrë ku nuk bënte asgjë. Më pas, ju kërkuaj që të ulej në grad. Në vitin 2013, me ndryshimet katastrofike që ndodhen në policinë atë kohë, duke hequr të gjithë specialistët nga policia dhe duke i ndruar me thuajse pa meritokraci, ndodhi një transferim ku na dërguan në Akademinë e Rendit Publik specialist për mësim e vënie. Nga shtatori 2013 deri në maj të 2014 nuk na u dha asnjë lloj pune për të bërë. Ishte një lloj diskriminimi për t'u larguar. Më kërkua që të ulesha në grad me dëshirën time
për të ndenjur në punë, me pretekstin që nuk kishte vend pune në gradën që unë mbaja. Por realisht ishte e kundërta. Largimi nga puna për punonjësit me statusin e nëpunësit duhet jetë i argumentuar më së miri, pasi janë këta persona që fitojnë gjyqet me shtetin shqiptar. Të dhënat tregojnë se në 7 vitet e fundit u shpenzuan përmes pagesave nga thesari i shtetit rreth 108 milion euro për të shlyer faturat gjyqësore për pushime të padrejta nga puna të 14.487 punonjësve. Ajo që më rezulton mua, duke parë edhe emrat të cilët marrin disbursime për shkak të vendimeve gjyqësore për largim të padrejt nga puna që dalin në thesarin e shtetit, shikoj që janë njerëz të angazhuar në struktura partie, në forume partie, apo edhe të karakterit militant, të cilët gjithmonë janë në listat e pagave dhe kur largohet partia e tyre nga pushteti, ata fitojnë të drejtën për të vazhduar për të marrë pagën e tyre, sepse pretendojnë që janë larguar në mënyrë të padrejtë. Kjo ka ndodhur me doganat, kjo ka ndodhur me institucionet kryesore të ekzekutivit apo institucionet e pavarura. Sipas të dhënave zyrtare, gjykatat administrative në vend janë zhvilluar më shumë se 6.000 procese gjyqësore, ku janë kërkuar dëmshpërblime për largimet nga puna. Konkretisht, për periudhën 2014-2020 në Tiranë, janë zhvilluar 3.481 procese gjyqësore. Në Korçë janë zhvilluar 1.049 procese, në Gjirokastër 530 dhe në Vlorë 1.672 procese gjyqësore. Listën me 10 institucionet problematike, sa i përket largimeve nga puna, e kryeson Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, e ndjekur nga Drejtoria e Doganave. Problematika rezulton edhe Bashkia Tiranë, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Ministria e Brendshme, e Arsimit, Kuvendi, Ministria e Mbrojtjes dhe ajo e Drejtësisë. Vetë Ministria e Financave dhe Ekonomisë, institucioni kyç në menaxhimin e financave publike, raporton shpenzime të konsiderueshme për shkak të shkarkimeve nga puna të punonjësve. Vlera që ka paguar ky institucion që nga viti 2008 për dëmshpërblimet është mbi 252 milion lek. Ndërkohë që detyrimet për të paguar deri më 31 maj 2021 pranë këtij institucioni llogariteshin mbi 23 milion lek. Shifër kjo që pritet të rritet pasi shumë gjyqe janë në proces. Për të marrë një vendim të një forme të prerë, një të larguari nga administrata, i duhen 2 deri në 3 vite. Por që pas vitit 2009, kur gjykata e lartë mbeti pa gjyqtar, kjo kohë është dyfishuar. Unë kam procese gjyqësore që i kam nisur që në vitin 2017 dhe ende nuk kanë përfunduar. Shifra e dëmshpërblimeve që paguhet nga buxheti i shtetit është e frikshme. Të dhënat nga viti 2013 flasin për një shifër të akumuluar borxhesh për dëmshpërblimet që shkon në 100 milion euro. Në vitet 2016-2017, shteti filloi të levronte shifra të konsiderueshme për të shlyer dëmshpërblimet e punonjësve të larguar nga administrata. Nëse një punonjës e fiton gjyqin, nuk merr vetëm 12 paga. Sipas ligjit, ai duhet marr pagën që ka patur në momentin që është pushuar deri në momentin që do të rikthehet përsëri në punë. Nëse ai nuk rikthehet, vjen të marr pambarimisht një pagë. Kjo në kuristë të taksapaguesve shqiptar. Është një sasi shumë e madhe lekësh, e cila nuk shkon për të paguar vërtet dhe për të stimuluar vërtet ata të cilët punojnë në administratën publike, por shkon të këta individ të cilët edhe 2, 3, 4, 5, 6 apo 10 vjet pasi kanë ikur nga detyra, fitojnë të drejtën të marrin pagën e tyre mujore, vjetore ose për mbledhjen e pagës për periudhën në të cilën s'kan punuar. Është shumë zhgënjyese për taksapaguesit të shohim njerëz që vegjetojnë në pagesa thesari shteti, pa qenë fare ndoshta të angazhuar, pa qenë fare në Shqipëri. Ata që paguajnë gjithë lojrat e pushtetarëve me largimet apo emërimet në administrat janë taksapaguesit. Sipas studimeve, në vendin tonë rezulton se për të njëjtin vend pune paguhen 2 ose më shumë persona. Eri për shkresën dhe shkryti motivacionin për ndryshime strukturore. Në një kohë po të njëjtën zyrë, me të njëjtën varësi dhe në sektorsh, edhe tjetër. Shteti shqiptar mua me ka dhënë diku 26 paga nga taksat e shqiptarëve. Po thuj se për 2 vjet për të njëjtin vend pune jem pagu 2 persona.
Le ta shpjegoj më thjesht se si funksionon skema ku për të njëjtin vend pune paguhen 2 ose më shumë persona. Ermira është një specialiste pranë drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Ajo ka një eksperiencë prej 10 vitesh në punën e saj. Ka fituar ndërkohë edhe statusin e nëpunësit civil. Me ndryshimet e drejtuesve të këtij institucioni, Ermirës i lajmërohet largimi nga puna si rezultati i ristrukturimit të institucionit. Në fakt, nuk kalon asnjë muaj dhe në vendin e saj ka filluar punana, një vajzë e re dhe pa eksperiencë, por me kontribut në forumet e X partie. Ermira edhe institucioni në gjyq dhe sipas vendimit, ajo duhet të dëmshpërblet financiarisht dhe në të njëjtën kohë të rikthehet në punë. Institucioni deklaron se nuk ka hapësirë për të. Kështu, ajo vijon të marrë pagën që ka patur në kohën që është pushuar. Ndërkohë, që po për të njëjtin vend pune, vijon të marrë pagën edhe Ana, që aktualisht vijon punën pranë drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Sipas të dhënave të Instat, paga mesatare bruto në tremujorin e parë të 2019 ishte 51.531 lek. Nëse bëjmë një përllogaritje të thjeshtë, rezulton se për të njëjtin vend pune janë paguar mbi 1.2 milion lek. Ku vlera prej 618.372 lek ka shkuar për Ermirën e pushuar pa të drejtë dhe po e njëjta vlerë ka shkuar për punonjësen e re. Të dy partit po e përdorin këtë. Po të shohësh për shembull dëmshpërblimet që janë bërë në vitin 2013-2014, do gjesh tek Thesari i Shtetit emra të njerëzve të cilët kanë mbajtur forumet rinore të partisë X apo të partisë Y. Të njëjtën gjë nëse shikon pas një rotacioni në bashkitë apo në institucionet qendrore, çfarë ndodh me emra të cilët përfitojnë para. Nuk mund të kërkohet taksapaguzëve shqiptar, të cilët paguajnë mjaftueshëm kontribute të detyrueshme tatime mbi pagën që ata marrin, të vazhdojnë të mbajnë me lek këta parazit të legjislacionit dhe të procedurave të gabuara dhe partijake shqiptare. Fushata zgjedhore dhe rotacionet politike janë dy pikat kulmore kur ndodhin edhe largimet apo rekrutimet më të shumta në administrat. Kështu, një bum largimesh nga administrata pati në momentin që LSI kaloi nga pushteti në opozit. Ndërkohë, që edhe bojkotimi i zgjedhjeve vendore e Partisë Demokratike u shoqërua me një sër largimesh të punonjësve nga bashkitë. Ajo që kemi vënë re për çështjet e punësimit është që në të vërtetë nuk është Tirana në vend të parë, por janë bashki të tjera, të cilat na rezultojnë më diskriminuese dhe sidomos në 2 vjetet e fundit lidhet shumë me pushtetin vendor, heqet nga puna, me pretendimin për shkakbimeve politike. Ndërkohë që në fushata zgjedhore ka shumë rekrutime në administrat me kontrata 3 dhe 6 mujore. Gjatë muajit prill 2021, kur zhvilluan edhe zgjedhjet, do të shohim se kanë vijuar pagesat për dëmshpërblimet e të larguarve. Në këtë periudhë janë paguar mbi 46 milion lek dëmshpërblime për 144 individ. Këto të dhëna janë gjeneruar nga transaksionet e Thesarit të Shtetit. Institucionet që kanë bërë pagesat janë Ministria e Shëndetësisë, Bashkia e Tiranës, bashkitë e tjera më të vogla në vend, doganat apo drejtoria e burgjeve. Në fillimet e veta, Departamenti i Administratës Publike u pasi i vetmi institucion që do të funksiononte në bazë të meritokracisë. Por koha tregoi se gjërat rodhën ndryshe. Duket se DAP është në funksion të partisë që vjen në pushtet. Të rinjt nuk kanë më besim te ndeshmëria e këtij institucioni. Madje ka raste konkrete që faktojnë se konkurset e DAP janë fiktive. Unë kam marrë pjesë në një konkurs fiktiv, thuajse 6 vite më parë. Ishte një shoqja ime që ishte punonjëse e Ministrisë së Brendshme, por që nuk kishte statusin e nëmpunësit civil. Kështu që ky ishte momenti kur ishte hapur konkursi dhe shoqja ime, së bashku me pjesë të shoqërisë tjetër, na tha që duhet merrnim pjesë për të në një konkurs. Minimumi duhet ishte 5 persona, kështu që 3 ishim ne nga shoqëria, një ishte ajo vetë që bëshin 4 persona, më duket se një person tjetër nuk u paraqit. Paka shumë ne ishim në dieni edhe të pyetjeve që do të binin, edhe madje na u përcaktua dhe cilave pyetjeve duhet i përgjigjeshim dhe cilat jo, në mënyrë që aplikantja më suksesshme të ishte kolegja që ishte premtuar vendi i punës dhe normalisht në fund të konkursit ajo rezultoi edhe fituese. Kishte 3 vjet që punonte në Ministrinë e Brendshme, por nuk kishte arritur të siguronte një pozicion që kishte statusin e nëmpunësit civil, kështu që gjatë gjithë kohës ajo ishte kërcënuar në rrezikun se mund të pushohej nga puna
me ndryshimin e administratës apo për çdo arsye të tjetër të mundshme. Pasi fitoi këtë konkurs, ajo mori statusin në punësit civil dhe vazhdon që prej asaj kohe të jetë pjesë e administratës dhe sigurisht me status dhe ndihet më e sigurt. Top Story do të shpjegojmë më qartë skemën e konkurseve fiktive. Supozojmë se në Ministrinë e Mbrojtjes është hapur një vend pune si specialist i lartë. Në këtë vend pune, aktualisht është Andi. Ai është emëruar në prag të fushatës zgjedhore. Për të legjitimuar qëndrimin e tij, institucioni njofton për vendin vakant nëpërmjet DAP. Por që Andi të jetë i sigurt që nuk i rrezikohet vendi punës, njofton edhe miqtë e tij të ngushtë që të marrin pjesë në garë. Miqtë udhëzohen për numrin e përgjigjeve të sakta që do t'japin në testin me shkrim, ndërsa disa prej tyre nuk do të paraqiten fare në testin me gojë. Kështu në fund, i vetmi kandidat i përshtatshëm për vendin e punës, të supozuar të lirë, do të jetë po Andi. Në fakt, Andi këtë pozicion pune e mori si një premtim të mbajtur gjatë fushatës elektorale. Përveç kësaj, një mënyrë tjetër për të kuptuar se konkurset janë fiktive, janë kriteret që vendosen për garën. Pra, në bazë të specifikimeve që bëhen, duket se fituesi është pallur paraprakisht. Kemi një institucion që kërkon të punësoj 2 auditues. Kuptohet që për këtë pozicion pune, duhet kesh studiuar ekonomik ose juridik. Por kjo anashkalohet në njoftim. Si kriter kryesor vendoset që audituesit të kenë mbaruar shkollën për psikologji. Si ky rast ka edhe shumë të tjerë që tregojnë hapur se kandidati fitues është përzgjedhur. Konkursi i zhvilluar është fiktiv sa për të dokumentuar vendimin e marrë. Për të kuptuar peripecit që kalon një person që kërkon të punësohet me meritokraci, po ju tregojmë rastin e Ariola Priftit. Ajo ishte specialiste e sektorit të menaxhimit të koleksioneve pranë Muzeut Historik Kombëtar. Prifti kishte një kontratë pune me afat të pacaktuar, por kjo nuk mjaftoi. Kështu në 20 prill të 2017, në mënyrë të papritur, i bëhet lajmërimi për shkarkimin nga puna. Ky lajmërim u bë nga sekretarja e muzeut Eglantina Bojaxhiu. Në fakt, urdhri ishte dhënë nga drejtori sapo emëruar në atë kohë, Dorian Koçi, i cili ishte i komanduar. Takuar personalisht kryeministrin Edi Rama në Durrës më 23 maj 2017. Ishte kohë fushate dhe isha në dieni që po atë ditë do të inaugurojë Muzeu i Përgjimeve Shtëpia me Gjethe në Tiranë dhe se do të ishin prezent si kryeministri dhe ministra e kulturës së asaj kohe Mirela Kumbaro. Pasi Rama ishte vënë në dieni nga unë për këtë largim timin të padrejtë nga Muzeu Historik Kombëtar, kontakton me ministre Mirela Kumbaro, e cila më parë ishte dhënë në dieni për këtë çështje. Edi Rama më thotë të t'i dërgoj një mesazh për ecurinë e çështjes. Ndërkohë, ministres së kulturës Mirela Kumbaro i kisha dërguar një email ku i shpjegoja çështjen e largimit tim të padrejtë nga Muzeu Historik Kombëtar. Ajo më kishte kthyer një përgjigje pas zgjedhur çështjen, por thjesht duke më thënë që do të krijohej ndonjë mundësi tjetër në vazhdim. Në rrëfimin e saj, Ariola thekson faktin se përgatitja e saj arsimore ishte një nga më të kompletuarat, duke marrë parasysh të gjithë stafin e Muzeut Historik Kombëtar, përfshirë këtu edhe drejtorin e këtij institucioni. Sektori në të cilin bëja pjesë ishte i përbërë nga 5 specialistë, por shkrirja ishte vetëm për mua. Se jo për dikë tjetër. Pas ndërhyrjes së kryeministrit, Ariola është kontaktuar nga Ornela Cikuli, drejtoresh tek Ministria e Kulturës, dhe nga sekretarja e përgjithshme e Ministrisë së Kulturës, Elira Kokona. Drejtoresha Ornela Cikuli më komunikon që do të bëhesha pjesë e organikës së Parkut Arkeologjik të Apollonisë, por më thonë që do të qëndroj në zyrën e Muzeut Historik Kombëtar, edhe pse do të jem pjesë e organikës së Parkut Arkeologjik të Apollonisë. Më bën një kontratë 1 vjeçare, qershor 2017 deri më 8 qershor 2018. Pas kësaj kontrate vijoj me një kontratë tjetër 6 mujore deri në dhjetor të 2018-s. Ndërkohë, drejtori i Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçi qëllimisht nuk më përfshin me asnjë punë që kishte të bënte me muzeun. Asnjëherë gjatë kësaj periudhe 2 vjet e gjys, pranë Muzeut Historik Kombëtar,
por me pagesë nga Parku Arkeologjik i Apollonisë, asnjëherë nuk u gjet mundësia për një sistemim pune për mua në këtë institucion. Ariola tregon se dërgonte emailë të erëpashershme. Në një moment, i propozuan që të gjendej një punë tjetër si pedagoge e të largoj nga institucionet në varësi të Ministrisë së Kulturës. Ornela Cikuli si drejtoresh e burimeve njerëzore pra që me jemi sistemimin e punojësve që ishin në varësi të Ministrisë së Kulturës, më ka thënë që do të ishte mirë që të largohesha nga institucionet e Ministrisë së Kulturës dhe të gjija ndonjë punë tjetër si pedagoge. Dhe me qenë se ra fjala, do të përmend faktin që duke shfrytzuar këtë vend, ajo ka punësuar vllajën e saj Armand Berberi në Muzeun e Përgjimeve Shtëpia me Gjethe. Madje kam vënë re në dokumentacionet të këtij muzeu që janë dorëzuar objekte të muzeut nga drejtoresha Ornela Cikuli, janë dorëzuar vllajt të saj Armand Vokshi dhe një punojësi tjetër të muzeut. Pra, nepotizmi në maksimum. Kontrata me Apollonin zgjati rreth 2 vjet e gjysmë, derisa në nëntor 2019 e kontakton drejtoresha e Parkut Arkeologjik të Apollonisë, Ornela Dyrmishaj, me WhatsApp dhe njofton se do të ndërpritet kontrata me Apollonin. Transferimi i saj do të bëhet tek Shtëpia me Gjethe, Muzeu i Përgjimeve. Në atë institucion isha dërguar qëllimisht pasi orarët e punës ishin edhe ditë shtune dhe ditë diele dhe para dite mbas dite. Ndërkohë orarët e një specialisti, aq më tepër të një personi të kualifikuar si unë, në institucionet e tjera janë 8 me 16. Mëtej ajo tregon edhe një largim tjetër nga puna pa të drejtë, për të cilin ka marrë edhe shpërblim monetar pas fitimit të gjyqit. Bëhet fjalë për largimin nga puna në Qendrën e Studimeve Albanologjike, ku punoi për 3 vjet. Ju vënë dieni edhe për një çështje tjetër të largimit tim të padrejtë nga puna nga Qendra e Studimeve Albanologjike. Për këtë heqje të padrejtë kam fituar çështjen gjyqësore, për të cilën jam shpërblyer nga ana monetare, por jo nga ana morale. Pra në Shqipëri njerëzit që punojnë duhen eliminuar dhe njerëzit që vegjetojnë duhen punësuar dhe gjithashtu kam vënë re gjatë gjithë këtyre viteve që kam punuar në këto institucione shqiptare që gjithmonë punësohen njerëz në mënyrë nepotike, pra meritokracia nuk ekziston. Dhe nëse kjo ekziston për disa raste të ekstreme, personat duhet të eliminohen sepse nuk janë të përshtatshëm për ato vende pune. Në momentin kur vendoset qeveria e Ramës në vitin 2014, ajo ka marrë pjesë edhe në konkursin e DAP në shkurt të 2014-s, ku doli e dyta për një pozicion pune. Por edhe pse kandidatja e paru të roq, ajo nuk arriti ta zinte vendin e punës. Konkursi u zhvillua në 2 pjesë, me shkrim dhe me gojë. Në pjesën me gojë personi që doli pari nuk u paraqit. Mbas 4-5 muajsh më njofton një njohura ime dhe më thotë që ka dhënë dorëheqjen vajza dhe shkova të kërkoj të drejtën time, meqense isha e dyta në listë. Kërkova një takim me zëvendës ministrin e Kulturës të asaj kohe Zef Cuni nëpërmjet rrjeteve sociale, më priti në zyrën e tij dhe më këshilloi që të shkoja të flisja me sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Kulturës, Elira Kokona, më priti dhe më përcolli me shumë dashuri. Ariola Prifti është autore 3 librave dhe gjithashtu studiuese me një background të gjerë në fushën e studimeve të trashëgimisë kulturore. Por nga dhjetori vitit 2020, pas një lufte 10 vjeçare për të siguruar një vend pune me meritokraci, ajo largohet jashtë vendit. Për mua, Departamenti i Administratës Publike, që në fillimin e viteve 2000, sepse atëherë ka filluar të krijohet, ka qenë një dështim. Si nga mënyra se si u vendos procedimi, vlerësimi, mënyra teknike. Se sa dështim është struktura e administratës publike, ne na e tregoi dhe sjellja e sekretarëve të përgjithshëm
Në momentin që patëm disa ministra teknik dhe këta sekretarë përgjithshëm silleshin si protagonistë të partisë e cila kishte qenë në pushtet dhe gjatë kohës që ata ishin emëruar. Largimet e shpeshta të punojësve nga administrata, si dhe konkurset fiktive, kanë ndikuar përkeq në cilësinë e administratës shqiptare. Ne sot nuk kemi një traditë të një administrate të shëndetshme dhe që ofron shërbime cilësore për qytetarët. Shqipëria është vendi i cili dukshëm ne perceptojmë dhe e kuptojmë e ka pasur gjithmonë administratën publike, qoftë administratën pranë ekzekutivit, qoftë administratën pranë bashkive dhe qoftë administratën publike në tërësinë e institucione publike buxhetore, një administratë me nivel të ulët performance, një administratë të ndikuar shumë nga partitizmi, nga partia në pushtet dhe mbi të gjitha ne nuk kemi krijuar modele të burokracive. Pra nuk kemi njerëz 50 apo 60 vjeçar apo 40 vjeçar që kanë filluar të punojnë, janë nështruar një programi, kanë punuar edhe me forca politike të ndryshme. Këta mund të gjesh një 5 deri në 10% dhe në pozicione shumë teknike ose shumë periferike. Në mes të kësaj lufte për një vend pune në administrat, gjenden qytetarët që edhe kur janë të përgatitur e humbasin vendin e punës. Shumë prej tyre ju drejtojnë gjykatave në kërkim të së drejtës së mohuar. Ndërkohë që disa hallka që mund të ndihmojnë në këtë aspekt janë dhe Komiteti i Helsinkit, i cili ofron mbështetje me avokat falas apo komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi. Nëse ky i fundit mundet të faktojë që ka patur diskriminim në vendimin për largimin nga puna, atëherë edhe dëm shpërblimi që mund të marrë qytetari është shumë i madh. Institucioni ka zhvilluar një praktikë shumë gjerë në lidhje me trajtimin e këtyre rasteve dhe sidomos në pjesën kur ne evidentojmë që ka diskriminim për shkak bindjeve politike, shikojmë pastaj që qytetarët vendimet e komisionerit i përdorin në gjykata civile, ku pretendojnë pastaj edhe dëmshpërblim për heqjen nga puna, i cili është ndryshe nga dëmshpërblimi klasik që jepet, që lidhet me 12 muaj pagë apo 14 muaj pagë. Sepse në rastet e kur konstatohet diskriminim dhe pastaj pretendohet dëmshpërblim gjykata nuk ka kufi për vlerësimin e dëmit. Por nëse arrihet të vërtetohet që shkaku i largimit nga puna është politik, shkelja që ka bërë institucioni dhe drejtuesi konkret është shumë e madhe. Kjo nënkupton që shoqërohet me një faturë financiare dhe më të lartë. Ne ishim 7 ish drejtues të lartë dhe vetëm mua me erdhi urdhri i largimit. I gjithë argumenti asaj kohe ishte, i thashë, i bazuar thjesht nga regjina dhe politikisht i motivuar, sepse nuk kishte asnjë lloj arsye. Në karrierën time qofse do të shikohet nuk ka as edhe një lloj vretje në aspektin e punës, as shkeljen e ligjit, as edhe një dhe në këtë aspekt unë e kanalizoj sepse largimi im dhe ish kolegëve të mi është thjesht i motivuar politikisht. Kryesisht qytetarët kanë tendencën të drejtohen gjykatës në momentin që largohen nga puna. Në ato pak raste që janë drejtuar Komitetit Shqiptar të Helsinkit, ata kërkojnë asistencë me shërbime avokatore falas, pra shërbim me anë të një avokati falas që ta hapin procesin e tyre gjyqësor. Në të paktat raste ku kanë pretenduar se janë larguar për motive politike dhe janë drejtuar Komitetit Shqiptar të Helsinkit, nuk e kanë gjetur drejtësinë e merituar. Në krahasim me rastet që i drejtohen gjykatës, rastet që i drejtohen komisionerit apo avokatit të popullit janë të pakta. Ky i fundit, në arkun kohor 2017-2020, ka regjistruar 127 ankesa nga individ të ndryshëm në pretendimin e shkarkimit të padrejt nga puna. Mund të bëhet fjalë për rreth 60-70 ankesa që lidhen vetëm me administratën publike për çështje punësimi. Partitë politike duket se kanë një kompromis të eshtur që i legjitimon ata sa herë që vinë në pushtet të marrin me vete edhe militantët e tyre. Gjithsecili e pranon që në momentin që vjen forca e tij politike, i takon një drejt morale për të punësuar dhe pastaj edhe një pranim për të larguar në momentin që forca politike largohet. Por kjo shoqërohet me faturë financiare. Por pavarësisht kësaj, tek tuk, shendo një politikan që ngresh qetësimin për largimet e padrejta nga puna. Ky është rasti i kryetarit të Komisionit të Ligjeve, Ulsim Manja. Ai ka ngritur shqetësimin e largimeve nga puna në administratën lokale në shkelje të ligjit për shërbimin civil.
Kjo ka ndodhur pas vitit 2019, kur socialistët morën drejtimin në 61 bashki të vendit, pasi opozita bojkotoi zgjedhjet lokale. Për vitin 2020 në fakt edhe mbori përshtypje, zgjedhjet vendore 2019-2020 janë 222 gjyq fitues me vendim gjyqësor të formës prerë, edhe që për një pjesë janë në listë pritje, një pjesë është zbatuar plotësisht vendimi i gjykatës, ndërsa shumica dërmuese e vendimeve gjyqësore ka nisur ekzekutimi i këtyre vendimeve duke i kompensuar financiarisht. Është një barë e rëndë për financat lokale, është një barë e rëndë edhe për taksa paguesit. Fenomeni i largimeve nga administrata duke rënduar xhepat e taksapaguesve është më së shumti shqiptar. Kjo për faktin se punofruesi më i madh në vend është administrata publike, por në të njëjtën kohë edhe për shkak të frymës politike. Mbaron gjyqi, kalon dhe në apel, merr formën përfundimtare dhe fitoi 22 paga, që për mua ishte domethënë një barë e rëndë për buxhetin. Si fitova 22 paga? 2 vjet të plota në erseke, pa bërë punë, marr po paga të plota. Ky është një problem i vendeve në tranzicion, edhe nuk është një problem që gjendet në vendet europiane, pavarësisht praktikave korruptive rast pas rasti që mund të ketë, nuk është askund tjetër një fenomen kaq i gjerë sa që është në Shqipëri dhe një fenomen që tashmë pranohet dhe nga shoqëria. Nëse bëjmë një krahasim me Kosovën, largimet nga administrata janë shumë herë më të pakta. Nga kontaktet të paktën i referohem Serbisë, nuk mund të them për të gjitha shtetet, por edhe Kosovës nuk rezulton që të jetë në këtë masë sa që është në Shqipëri. Ka një karrierë më të konsoliduar administrata publike, të paktën i referohem gjithmonë Kosovës, Serbisë, nga kontaktet që kam me kolegët, jo vetëm të konsoliduar nga pikpamja e palëvizshmërisë, që është një parim që do duhet ta shoqërojë administratën publike, por edhe nga pikpamja e trajtimit financiar, e të drejtave që u garantohen punonjësve, e besimit që këta punonjës kanë në palëvizshmërinë e tyre. Por kuptohet që edhe në këto vende nuk mungojnë rastet kur ka lëvizje apo largime nga puna për shkak të rotacionit politik që ndodh në kuadër zgjedhjeve parlamentare apo të qeverisjes vendore, por më rezulton që fenomeni në Shqipëri është më i ndjeshëm për sa i takon këtyre largimeve. Fenomeni i largimeve në administrat, le të themi në rajon, ka patjetër dhe aty reflekset e veta, ndoshta jo në entitetin e Shqipërisë në vetvete, por le të themi patjetër që administrata publike nga vetë madhësia që ka dhe nga vetë numri i madh i punonjësve që ka, patjetër që her pas here gjeneron palishmëri dhe padrejtësi në heqje nga puna të punonjësve. Në këto kushte, ka ardhur koha që të propozohet ndryshimi i ligjit. Tashmë, barrën financiare të largimeve të padrejta nga puna nuk duhet ta paguajnë taksapaguesit shqiptar, por ata që i shkaktojnë këto vendime. Pra, nëse gjykata vendos që një drejtues ka dhënë një vendim të jashtëligjshëm për një largim nga puna, duhet paguajë ai dëmshpërblimin. Ata titullarë që kanë hequr këta persona nuk diskutohet fare përgjegjësia e tyre dhe nuk ka, le të themi, identifikim të përgjegjësisë dhe marrjet masave përkatëse ndaj këtyre titullarëve. Nëse marrim gjitha vendimet të cilat kanë fituar gjyqet për largim të paligjshëm, është goditur urdhri drejtorit përgjithshëm, pjesërisht apo plotësisht. Dhe në të njëjtat vende pune, të cilat ku personat janë larguar, të njëjtat vende pune janë persona të tjerë që punojnë, do të thotë që për një vend pune marrin 2 veta rrogën. Ky është një dëm ekonomik financiar që i shkaktohet këtij shteti. Dhe këtë dëm ekonomik e paguajnë ne qytetarë që jemi të lirë, ne qytetarë që nuk jemi pjesë strukturave, por paguajmë taksat tona. Do të thotë që dikush shpërdoron detyrë, shkakton dëm financiar nga Ministria e Brendshme apo edhe nga Drejtoria e Përgjithshme. Dhe kjo prokurori, ky sistem drejtësie nuk merr asnjë masë për të dhënë dënimin e merituar të atyre personave që kanë shkel ligjin. Ajo që duhet bërë menjëherë është askush të mos përfitoj më shumë se 2 vite dëmshpërblim për punën e tij apo për punën e saj pas largimit nga detyra dhe pas ushtrimit de facto të detyrës. Jemi duke zhvatur taksapaguesin e ndershëm shqiptar. Në këtë Top Story, u munduam të hedhim dritë mbi fenomenin e largimeve të jashtëligjshme nga administrata. Një fenomen që dëmton jo vetëm individët, por edhe buxhetin e shtetit. Mbi 100 milion euro është fatura financiare që paguan çdo kush nga ne për të shkarkuarit e sektorit publik.